Ferma Çlirim, dikur një qytet e zhvillimit bujqësor, sot e abandonuar totalisht. Pa ndërçim, pa trotuare, pa kanalizime të ujrave të zeza. Treçereku, thonë banorët e kësaj zone, është larguar në emigracion, pra ka ngelur një qendër e shkret. Dikur fshati Ferm Çlirim, vetëm pak kilometra larg qendrës së Fierit, ishte një nga zonat më të rëndësishme bujqësore të MZQ-s. Kjo për shkak se në këtë fshat ndodhet një nga shkollat e mesme agrobujqësore ndër më të mëdha në vend, nga e cila kanë dalë breza të rinjsh në fushën e agronomisë dhe profesionet derivate të saj. Sot kjo zonë është pothuajse braktisur, ndërsa me ndarjen e re administrative Ferm Çlirim është bërë një nga lagjet e Fierit. Një nga arsyet e braktisjes së zonës nga të rinjtë është mungesa e investimeve në fshat, ku problem kryesor është mungesa e trotuareve, ndriçime të rrugëve, parqeve shplodhëse e të tjerë. Leqë njerë duhem pastrim, sa do sa do e pastrua njerë të këtej, po prap duhet vazhdoj prap pastrimi tjerë. A ka vendor në njerë bashkia apo ndërmare e kanalizimu i sjelësit, pasi juve jeni taksa paguës të regull të faturat? Po, ka vendor, po duhet vazhdoj të veri dërmë tepësh. Ne paguim edhe këshu, që e thonë këse, lulishte këtu. Ne s'kemi, që kona i pëmë në rukëti, lulishte. E, kanë verë, kompënje i mojë, kanë verë. Edhe ato herë në dizër, herë në dizër. Ferma, i ne i prishim mure këtu, për të betë si në Grasalli. Të shë bërë me trotuare, me ashtu, i kemi gati. Qa betë? Ja, këto kemi ne ankesa, të dalim qikë më darë, këto më bjullën brenda, me shapka, kjo rruga, 500 metra rrugë, të asfaltuar të bedë, të shuar i këthejat, kalur e do si kalja majtë. Për banorët, një tjetër problem thelbësor është mungesa e kanaleve të ujrave të zeza. Ata shprehen se nga 1000 familje që ka fshati, pothuajse 3-4 të atyre janë pa kanalizime të ujrave të zeza. Po, unë mbaj mend historikisht një 30 kusur vjet që kam këtu, nuk ka kanalizim të ujrave të zeza, kjo pjesë fare. Kjo pjesë tu nuk ka kanalizime të ujrave të zeza. Historikisht kanë ardhur dhe dje ishte Petrokoçi këtu. I thonë ata, para çdo vit që ka pas zgjedhje, i thonë ore, kështu do bëhet, dhe për rrugën kryesore që thonëshin do bëhet. E grumuan prapa të rrugën, futën një tubacion, se qa bërë, se qa është. Ajo është burim aksidenti, dhe ata hanë një pjesë një metrë, hanë prapë një metrë këti, se qa i bëjë. Po kjo pjesë këtu nuk ka ujrat, nuk ka kanalizim. Si e këni zilë probleme ujrat të zezë? Janë në si përfaqje këshmu, apo në grupa zezë? Kjo pjesë alagje këtu në si përfaqje është. Kuse një pjesë andema ta në kushka në një, kushka ma në gjepi, kushka lekë bërë në i gro. E të rejtë me ashu, me botë. Janë në kuandë një banorët e zonës të probleme? Po përse njërë? Pasa herë, vitër vitë që, di për temë, di ishe për drogoqë, ishte vjetë kër ishin zgjede, qa ishin, qa u bërë në do zgjede këto të pjesme. I thamë, do bërë, do këshu, ja, është bërë të në pati, vitër vitë kjo histori është, gjinjej. Të shkonit e klagja e fundit atje, nuk qëndron dot një minuta anin behar njërë në dizet aroma shumë e keqe, se kanë shkarkuar tubacionet e palateve në kanalet kulluse të lagjes. E kupton dhe atje është... Kuardo njërë këshu për të problem që stajë shqipësu? Jemi hankuar edhe në vesh të shurdit gjithë dëgje. Tani që ta bëni akt të kryer, shkoni të klagja në fund, o i bini që këtej, o futuni ndë një rrug lagje. Tërë, në fund është rruga e fundit që janë disa shpi private atje, dëmë thënë është kanali i fundit që kulon, është kullusi lagjes, a i tërë ujrat e zëzë atje shkarkoj. Në fshat kanë mbetur kryesisht të moshuar, ndërsa të rinjtë janë larguar në emigracion, të moshuarit shprehen se dikur në fshat gjallon të jeta, ndërsa sot mbi zotëron heshtja. Këtu nuk ka asë një kënd i vetëm që është hapur, këtu jam atante fur krasnici, edhe ajo është me lekë. Këtu në ferëm të zeshtë tërë janë të tërë, zë mos të themi trokë fare. Fëmit që të ke një kënd lojrash, që të dalin të lozin, sepse janë fëmin nga zero, dhejë në 14-15 vjeqë. Ti shikosh të umblidhe të cepave, njeri duhani, njeri ashashin, ka plot. Ne që jemi prindër me i fjalë që duham më të mirën për fëmin tanë, duham një kënd lojrash, ku ti nxirë me ata fëmi që këta të argëtohen. Ke qef të vesh në fjerë, e mere nxirë fëmi, ku do që të vesh, e ke ndo një parkë ose ndo një lulishte, ndo një gjekë kënaqet fëmija.
Po këto ku ti çojmë? Shkolla jep të jetë fshatit, pasi çdo vit aty studionin rreth 1500 nxënës. Kështu kishte zhvillim ekonomik e gjithë zona, ndërsa sot për fat të keq në shkollën Arkip Kryeziu nuk mësojnë më shumë se 150 nxënës. Shkolla e mesme rajonale bujqësore e Arkip Kryeziut, dikur para viteve 90, frekuentoni në shkollë 1500 nxënës, ndërsa sot kanë mbetur vetëm 50. Praktisja e shkollës së mesme bujqësore e Arkip Kryeziut tregon edhe një herë se nxitja e arsimeve profesionale në vend ka qenë vetëm propagandë e qeverisë, ndërsa në vend të arsimeve të rinj kanë zgjedhur alternativa të tjera për të ndërtuar jetën.